Gjatë ditës së njëjtë në Kosovë të mbajmohet me vrancina dhe riga shiu. Sipas Institutit Hidrometeorologjik të Kosovës, temperaturat mbeten tipike dimërore, me vlerat e ulta në të dy ekstremet. Ato do të sillen nga -1 e deri në 6 gradë Celsius. Ditëve të ardhshme na pret më të kryesisht stabil dhe me rritje graduale të temperaturave ditore. Mëngjeset ende do të jenë me ngrica, por të buta.